Shkodra Fest, edicioni i dytë, starton më datën 21 vjetor. Çdo ditë prezantojnë artist nga të gjitha treva shqiptare. Do të dëgjojmë shumë këngë dhe hite të reja që vijnë në edicionin e dytë të Shkodra Fest, si dhe shumë këngëtar të rinj dhe të njohur për publikun shqiptar. Edicioni i dytë i Shkodra Fest mund të ndiqni nga hëna në këtë premte në orën 16:30 në këto dy televizione. Në këtë skenë do të na shoqërojnë rreth 80 këngë pjesëmarrëse të përzgjedhura për fazën e parë të Shkodra Fest, ku do performojnë këngët e tyre dhe do prezantojnë tek publiku me intervista. Na ndiqni, Shkodra Fest, edicioni i dytë.